Beatrix Ramosaj do të rëfej të gjithë historinë e vitit të fundit në një mënyrë shumë të veçantë. Është përfolur shpesh pse Trixa nuk ka pranuar që në këtë kohë të prononcohet në ndonjë emision mbi historinë e saj të bujshme që na ka shoqëruar për gjatë gjithë vitit, por me sa duket ajo ja ka lënë ekskluzivitetin emisionit të vëllait të saj Alban Ramosajt. Po, është e vërtet, burime për prive kanë bërë me dije se këngëtari do të marrë një pauzë nga muzika për të qenë pranë fansave të tij, këtë herë si moderator në një emision që do të realizojë në kanalin e tij në YouTube. E ftuara e parë sigurisht do të jetë Trixa, e cila do t'ju heshtë mbi jetën personale, ku kjo e fundit është edhe arsyeja pse këngëtari ka refuzuar të japë intervista. Rikujtojmë që tregon që bura Donald Beatrix ka qenë kryefjala e lajmeve vitin e fundit. Ndonë se tani ky trekëndësh është bërë dhe moderatorja dhe aktorit duken të lumtur krah njëri tjetrit, Trixa e lën jashtë në këtë histori, nuk e ka kursyer her pas here thumbat për ishte dashurin e saj. Kohë më parë, Bora Zemani ishte ftuar në programin e Donald Veshaj më lër të flas, ku shuan disa pikpyetje në lidhje me historinë që përfshiu të gjithë shqiptarët, ndërsa Beatrix nga ana tjetër ka qëndruar më distancuar nga ndaljet publike, dhe tashmë arsyeja kuptohet përse.